Libri i Dauhidit Muhammed Ibn Abdul Uehab Tema 55 Nuk refuzohet a i që kërkon diçka në emër të Allahut Nga Ibn Omeri radiallahu anhum për cilat se profetisallallahu alehu e selen ka thënë Kuj që ju kërkon në emër të Allahut, jepini Kë që ju kërkon mbrojti në emër të Allahut, mbrojeni Kuj do që ju thëret, përgjigjuni, kush ju bën një të mirë, shpërblejeni, e nëse nuk keni me qëfar të shpërbleni, bën një lutje për të derisa të mendoni se e keni shpërblyer. Dobit e temës Strehimi i ati që kërkon mbrojtje me emrin e Allahut, ti apësh që të kërkon në emr të Allahut, dhe e pranimi të ftesës, këthimi të mirës me të mirë, me lutje është për blejtë mirë bërë, si të cilit nuk mund t'ja kthejmë të mirën me të njëtën formë. Lutja për ba mirësin nuk duhet të ndërpritet, dërsa të mendosh se e kesh për